Gjithmonë duhet me korrigju. Se mendoj sigur edhe pale që Jo, I bo gabim. Jo, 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 e pa Mo jo në pju tham lakmi pju marr, ju na e san kështu. Se nuk Që po jeni shumë të lira e. Dipte? Bën nervoz. Po dush mi dalë çash muhabetit. Po lakmi mja pas, në shku. Gjithë Zoti që ke kalu mirë, natën e mirë, më të mirë në gjumë e bëfsh. Ju përshëndes gjithëve, do shihemi Rëndësi ka ti që ke kalu. E nesër gjithë ditën debate. Ama pak Se nisë debate. Po patjetër, ti ti valla komve se mirë është. Aha. Dëgjoj. Edhe ajo priti mu shumë keq ti. Po. Edhe dini ta ku me një me 5 minuta. Me njëherë, me njëherë. Me njëherë vëllez, nesër unë ato se kom lënë atiq. Nëse mos i shumë tash po, detale, po ama, ama ku e patë muhabetin ka qenë e aftë. Shumë e aftë. E pse se shfrytëzoj ke mo? Pa ajo nuk drite mo debate rite. Strategji s'ka pas. Jo, rite vetë shumë. Rite vetë. Filloj, qajo periudhë e U tërheq se ka pas, ka pas qëndrueshmëri në debate, po. Vërcyni si bojke. Po. A den, s'mundesh me ja më po. Unë të pak të njëm shumë i drejtë. Ka po. Pas me të vërtetë aftësi shkurta. Edhe personi mirë me shpirt. Po, shumë. Me zemër shumë personi mirë. Ja, s'pa edhe për vllahun jo, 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 shumë interesant. Shumë që ke mirë, shumë. A ke qenë edhe ajo ka pështu, edhe ajo ka fitu, mos e thot. Po, sigurisht. A ke qenë ti këtu, e ke pa shkurt ajo, ha? Mera. Ha? Po, more, ajo ka, ajo ka pas hikë me, ajo pa çu treshi për sheshi për spital. A po, ajo, ajo këtu kon, lude e kur Po. Shkurt është person i mirë. Ju përshëndesim dhe vallai, jo që nuk jam nuk jam diktyre në të kurit kurse si kur e di dikon jo për vëmendje ose për vota çfarë di. Shkurta ka qenë person. Ai vota, çka po për Shkurta ka qenë person shumë. Edhe ej, më ka shumë ka befasu. Ka befasu çka dalë. Hajde se ti për vota ki ti të kanë. Ajo dihet. Kanë. E një kjo do shokët e mi. I di, i di na dhe aj edhe unë. A ki vota ti la ma ajo? Ah. Ama duhet me ditë ku me sulmu labi. Ja, mot, motrat ka thonë ma jo. E ka po. Ty bo do gabime kur del jashtë e she. Me motra s'ki nevojë se ti duhet, këto motrat nuk janë rrezik jo. Momentalisht, o shok. Ti duhet me lojtar të fort mu gjujt. Jo. Shka në moti? Po s'po më mu. Arditi duhet me gjujt. Po Arditi ta palon me dy poteza. A, po, më nguc me mua problem. Ta hongësha setrën ty. Jo, lirisht le gjuhet, ama jo me senet që shu gjujt deri më tani. O, dhe pak presion psikologjik çka i ban kjo. Kjo edhe mu më quaj, jo veç ty më ka qu, edhe mu më ka qu. Jo veç juve. Edhe i thash. O, ka i bën do gabime. Suanit. Ja, mos e ban, nesër, se ban, nesër koncentrohet, tjetër kon. Po, bashkë keni do A diku nesër? Sa më bërë e këto. Të fortit, gjujë të fortit. Ta është për finale të të më gjujë të fortit. Jo të likshtit. Ose të fillimit. S'ka logjike. Kujdes që ty, që ajo se... Jo, jo, nuk është ti. Kjo është moti ashtu. Shka pat hyki, u mërzit. U prek diçka bajge thellë. Hmm? Prek. O dhe dha, e ka për vëmendje, edhe ka me pa kamera, na që kena ku gjo s'pa lidhe, leve se di e baj, o vlla, leve pa zotë ardita. Ai gaj të ba, po dalë prajma, diçka me thonë. S'du me komentu këta dhe për mu kjo, po, kjo është në qesharake. Po qofse na kena ardhë që, që të pikë për me folë që si sene, të lutna, vazhdoni. Do shmi prek të oj. Po e di, kom të? Me shka mi kom? Thojt. Me shka? Që ku i ke aty të... I prej nesër. Po. Po dalë si bana, po, ku sa ma të ka po. Si arush. Zvicër shkoj gjithmonë çdo ditë 3 muaj shkoj te e kam një gru mi nejq, aty sa mi e vet prej tej. Ah, Zvicra o pikume, bro. Nuk ka shtet më mirë. S'qysh jo. Po atë s'po ban këto se vend këto jena s'ban. Atë do dy. Po kush nuk e do vendin e vet, ai ti tokë qiell ajo. Po, Zvicra na ka rritur vëlla, na ka bo. Zvicra gjyma Zvicra na ka bo milionera qysh. Hajde çao. Shku gjum. Gjum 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 gjum. Po shkoj vetë një herë. Vallai, une nuk kam po më duket ujë atje, une pa ujë nuk mundem. Shko ujë se ti po të nalet fyti. A, që u qel. A me merë më një ujë therp? Që u qel. A një merë më një qësi, merë më një qësi, hajt. Po, se pa, pa pas to në vdes.